Vijojnë kërkimet për 47 vjeçarin Fatmir Koleca, i cili mbrëmjen e së martës e ekzekutoi ish bashorten dhe vëllain e saj në Kodorrëshenë të Mirditës. 47 vjeçari ka tentuar vetvrasje në kohën kur ishte i burgosur në Shënkoll të Lezhës. Teksa vijon të jetë në arrati, detajet e reja kanë dalë në dritë në lidhje me autorin e vrasjes së dyfish të ndodhur mbrëmjen e së martës në Kodorrëshenë të Mirditës, ku viktima mbeti ish gruaja Esmeralda Filopati 36 vjeçare, nëna tre fëmijëve, dhe vëllai Bledison Filopati 34 vjeç. 47 vjeçari Fatmir Koleça ka tentuar vetvrasje në kohën kur ishte i burgosur në Shënkoll të Lezhës. Ngjarja ka ndodhur mëngjesin e 12 shtatorit të vitit 2017, teksa i vuante dënimin për veprat penale, dhunë në familje dhe prodhim dhe mbajtje pa leje të armëve dhe municioneve luftarake. Në njoftimin e policisë në atë kohë thuajse në ambientet e brendshme të burgut, në dhomën e tij, Fatmir Kolecaj është vetplagosur me një send të mprej të prodhuar në mënyrë artizanale. Ai ka qenë lënduar në pjesë të ndryshme të trupit dhe është trajtuar në Spitalin e Traumës në Tiranë. Këto vepra të Kolecajt kanë ardhur në kushtet e rënduara psikologjike të cilat ishin rënduar pas arrestimit dhe burgosjes së tij. Për këtë ai ka marrë mjekim në spital dhe me përmirësimin e gjendjes psikologjike të tij ai është rikthyer sërish në qelinë ku vuante dënimin. Dyshimet e policisë janë se 47 vjeçari fshihet në mirëditë për shkak se favorizohet nga terreni. Ditën e djeshme në zonë ka pasur edhe kontrole me dron, por deri më tani nuk ka asnjë rezultat. Për kapjen e tij, uniformat blu kanë vënë në dispozicion 5 milion lekë. Si ndodhi ngjarja? Vëlla e motor u ekzekutuan me breshëri automatiku në oborrin e shtëpisë 2 ditë më parë. Esmeralda Filopati punonte shitse tek një market në qytetin e Rrëshenit, ndërsa i vëllai kishte shkuar ta merrte tek puna dhe teksa po ktheheshin në shtëpi janë qelluar për vdekje. Fatmir Koleçaj nuk ka debatuar me ish gruan dhe kunatin, por i ka pritur në errësirë në cep të shtëpisë dhe në momentin që po futeshin në oborr, i ka qelluar me breshëri duke lënë të vdekur në vend. Detajet mes çiftit kanë qenë të hershme për shkak të kujdesarisë për fëmijët që 47 vjeçari nuk ka mundur të marrë ligjërisht edhe për arsye të historikut që kishte pasur më parë me dënimin për dhunë në familje, debate këto që përfunduan me vdekjen e dy personave. Sot familja ka hapur dyert e mortit, ku do të përcillen në banesën e fundit, motër e vëlla.